kanë ardhë të Turqit, edhe kanë njitë me Turk. Shka shprove ti o plak në ditarin tanë? Ti heshtë, të thotë se humjet ti i përshkrove, jo si humje, por si fitore t'la. Kjo është histori e gnjeftër. Ti ke thonë se popullë jashtë të rëbë i fatit, kur se unë po thëmë, se fatin e vetë a i vetë e banë, pra ashtë i fatit. Sot anmiku, kush do ai qo, nuk e friksën, dot! Të thot kush mund t'flas, se janë mi dot, lëse dur të minja, sot nuk mund t'amajnë spaten. Gjithmon do t'thon, se ka e lim ka pëqen push e dit, dhe shpata ime, qanë, malet, ndyshë.